Vazhdimisht thirreshin në sondazhe se janë të parët, kërkonin zgjedhje dhe akuzonin apo sfidonin kryeministrin Kurti për mungesën e guximit për të shkuar në zgjedhje. Kështu udhëheqësit e LDG-s vazhduan deri në takimin e thirrur nga kryeministri për diskutim të brendshëm, ndërtoi edhe për shkuarjen në zgjedhje. Sapo mësuan se do flitej për zgjedhje, zyrtarët e LDG-s lëshuan armët me të cilat sfidonin Kurtin. Ata nuk shkuan në zgjedhje dhe as nuk pranonin të shkonin në zgjedhje. E dinë realitetin, gjendjen në terren jo në favor të tyre. Daljen në versionin e të vërtetës, aty ku janë dhe të tretët. Frikacakët kur mundohen të shesin trimëri, duken saqë sharaka është ditë e mirë. Kryetari i LDK-s njihet si frikacak, një njeri pa qëndrime. Lumiri ishte pjesa e saj LDK-je, kur përjashton të antarët e saj, asnjëherë nuk e ngriti zërin për të kundërshtuar këtë gjë, apo për të mos pranuar gjuhën arrogante ndaj ish-kryetarit të tij dhe ndaj qytetarëve. Është po ai njeri që kur në jetën e tij nuk ka guxuar të marrë një vendim, me kokët e tij, gjithmonë strukur pas të tjerëve, edhe tani fshihet pas mungesës së guximit për të shkuar në zgjedhje. Deri dje kërkonte zgjedhje, tani që Kurti kërkon, Lumiri me klanin e tij kërkojnë sqarim se duhet shkuar në zgjedhje. Është e pabesueshme se në çfarë niveli ka rënë LDK-ja. Po ashtu dhe AAK-ja ka frik nga përballja me qytetarët, e din sigurt se nuk e kalon pragun, prandaj po synojnë të shtyjnë sa më shumë zgjedhjet, edhe pse flasin për to. Zgjedhjet po afrohen, ata nuk kanë ikur nga debati që i pret. LDK me Lumirin do mbetet prap parti e tretë, pa reforma me Avazin e vjetër.